Dashuria e zemër shëron gjithçka. Rozalati konfirmon romancën. Kush është djali që i ka rëmbyer zemrën? Dashuria e zemër shëron gjithçka, shkruan Roza duke postuar pamje nga një takim romantik në një ambient me lule, verë dhe muzikë të mirë. Por mister la personin që i ka rëmbyer zemrën. Duket se jeta e Rozës u bë edhe më e bukur pas pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP Albania. Ajo tregoi se hyrja në Big Brother ishte një vendim i marrë në një moment të saj të vështirë të jetës, duke e treguar aty brenda abortin, lidhjen e dashurisë që përfundoi dhe rrugëtimin në televizion.